Festat e nëntorit nuk mund të kalonin edhe pa aktivitete sportive. Një e tillë ka qenë edhe Kupa Autoktonos në futboll për mosha, e cila është organizuar nga Shkodër Sport Event në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër dhe Zyrën Rajonale të Federatës Shqiptare të Futbollit. Kupa është organizuar për moshat 9 dhe 11 vjeç dhe pjesëmarrës kanë qenë rreth 200 fëmijë. Pas dy ditësh ndeshje dhe rivalitet, para ditën e sëndjes janë luajtur ndeshjet finale në të cilat ekipi Atletik ka fituar ndaj Rozafës në finalen e grup moshës U11, ndërsa Shkodra ka mundur me penalti ekipin Shkodra 2006 në finalen e grup moshës U9. Pas përfundimit të ndeshjes është zhvilluar edhe ceremonia e dorëzimit të diplomave dhe kupave për më të mirët e këtij aktiviteti. Jetmir Podgorica, organizatori i kësaj kupe, në një prononcim për mediat shprehet se aktiviteti i arriti qëllimit. Kjo aktivitet quhet Kupa Autoktonos, organizohet nga Shkodra Sport Event në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër dhe me Federatën Shqiptare të Futbollit. Organizohet në kuadrin e Festës së Pavarësisë së Shqipërisë dhe është kategoria pjesëmarrëse janë U9 dhe U11. Janë katër ekipet e kategoria U9, ndërsa te kategoria U11 janë 9 ekipe. Besoj që gjëra shumë mirë si herë e parë që organizojnë qytetin tonë. Ne shpresojmë të kthejmë tradicë që do bëjmë edhe në vitet e vijim. Shpresojmë që të kemi edhe ekipe pjesëmarrëse nga gjithë Shqipëria, por edhe nga shtetet ngatërore shqiptare që janë jeshku fierit të Shqipërisë. Ndërsa për shefin e zyrës rajonale të Federatës Shqiptare të Futbollit Hyzen Zmijani, të tilla aktivitete i japin gjallëri jetës sportive në Shkodër. Patjetër, është kënaqësi për tonë fëmijët, për tonë Shkodrën, për tonë komunitetin që lozin futboll. Sigurisht që duhet me kenë sa më tepër kështu aktivitetesh. Po aty këtë dhejmë ato kupat kanë atë knatësin e vetë, emocionin e vetë, se sigurisht një anjel nuhet jetë rifiton, por gjithmonë fëmijët janë gjithë fitusa dhe kja është aja gjaja ma bukur me fjallë që ne mundun a përmjellon në Shkodës me këto aktivitete. Kupa Autoktonos ja lë vendin tashmë ndeshjeve të kampionatit të moshave dhe ajo që duhet thënë është se interesimi fëmijëve për sportin e futbollit sa vjen e rritet.